Kështu e Vlad. Numëro 3 aktor shqiptar që të pëlqejnë. A Guxon? Po mëre. Un, ti, edhe... A i, a jo. Tre aktor, Nasera Funa më pëlqen. Edhe që kjo Ariani ti mu më pëlqen. Shrep cilatës, sa ishë bashkë lata është. Që edhe një thamë edhe këti që më pëlqen se që e ka që atë rullin edhe është shumë i mirë. Është aktori mirë. Po, është aktori mirë. Edhe... Ryva? Ryva Kajtazi. Kajtazi. Po. Në fakt, një informacion kështu në vesh, po më vije që Ryva është mësit. A po? A, po të ashtë faleminderit, Blerin. Se mu zakonisht mikin këto, nuk jom ta mam kështu gazetare dhe vëtshme që duhet me ditë krejt punë, po... Po e kësha përmanë, veshtë, e kësha përmanë, pa dëshemë, kam shohë që e shumë të mirë dhe... Dhe më tonën e kom pas klientë, po tash e kam shtë ta ma shoqet mirë të ngusht, edhe ajo nga ka njëftu. Edhe nga kon të rejtë në balkon të sajna në shpesë, e din të i ryva se tash ko fmi, ma pak mund me dollë, edhe unë shkoj në shpesë, dhe më tonën, asë java nuk shkon, pa shku të ajo në shpesë, edhe maron, e din e që gjithë shka maron. Po, ka gatu edhe diqka për në djela vlenë. Po, kështë që ajo nga ka njëftu në qatë balkonën e vetë. Më shkojnë edhe... Ta është përvjetorin, qdo vit të Ryva në balkon. Edhe që atë ditë që jemi fiuna është e kodë ajo që atë ditë fejësën. O, sa bukur. E ka na me festën bashkë. Kemi festën bashkë. E batu me mësit, mi një këtëra dita, ta dinë që dhe me kja vetë se kom gjithë me mësit. Ma mirë, ma mirë. Ma mirë, po më do këtë qashtu. Kushe ka radhen? Djali. Po, sekundat për nashkojnë, minutat për nashkojnë. Djali? Qka kimi thonë mësitit tonë? Vetëse, përmenëm, ha? E du shumë. E ke ble dhurat? A ne asë kena mi ble. E kena lonë për fondë, kështu në belsiren, ta shti kryjna krejtë, ma ndej ty. Êshtë njërë, është person ma pozitiv në herë, është e pa djallë zume, është po di në komendë, së kam fjallë për rrëvën. Êshtë ta ma është fix shoqë, është. Hajde pytjen? Shoqë, a Rolin që zdo të pranoje asë njëherë. Rolin që zdo të pranoje asë edhe njëherë. Një rol, po menoj kështu ushtarë shka serbë, se kësha pranua pëse më kanë ofru, me lujtë për në kunder vendit tonë. Jo, më kanë tonë artiste, banë, adin të shka se në është veç film, për se kësha banë. Edhe si kur tishte me për film tërkomtarë? Jo, me që të bindje jo. Që e dora? Bravo! Kjem bëllë tema me zhvillu. E do me thonë tjera ti kishë e bo, a? Një shodha si në metë në Serbia me nga bo famën. Po tjera po i kështë a bo. Pa hrësh? Po, e ka shtë të lirë të amonë, se e ka profesion.